Përshëndetje djem e vojza, mirë se vini në kanalin tem, unë jem Diloni. Sot, shqipët e mija, du me bo një video pak ma ndrysh, jo me gaming, shqipët e mija, po sot du me bo, shqipët e mija, një video kur ku mujë herën e parë ja, Zojit, në video në Zojit, po, shqipët e mija, shënit, në video në Zojit. Shqipët e mija, nëse pëlqen këto video, mos harroni të bëni like edhe subscribe. Ok, shqipët e mija, video është para 4 vjetë, që kja, shqiptore më dhe qjetë, kena me këshy bashkë, shqipët e mija, që shku marrë pjesën në videon e Zojit, kam ju kalzu, shqipët e mija, pik e përpej në këtë video. Rreni, shqipët e mija, deri në fund. Nëse pëlqen këto video, mos harroni të bëni like, subscribe, edhe okej. Vazhdojmë direkt me videon, okej. Përshëndetje, Jasmin Sall. Okej. Kështu dhe do janë një që janë gjithmonë shpejt intro. Përshëndetje, shqipe. Kështu shqipe mia. Okej. Edhe një herë të ja fillojmë. Përshëndetje, Jasmin Sall me një video tjetër, edhe sot jemi na kthy me një video tjetër, djem. Shini ka qenë një së dina të lu GTA 5 online, edhe në fillim, djem, po du më thonë se kena edhe një player, po nuk e kena në Discord, kështu që e thërrëm moll me neve bash. Me këto kena Okej, çuna. Nëse kena me komunit, nëse kena me bo koment ose kena me fol me to për mes chatit në GTA 5. Okej, çka janë shqipet e mia jam më ne? Edhe këtë me vete e kena Lunin, e kena Nikin, edhe gjithë Delunin, ja Delunin, kështu djem, nashta kena lu me to Mameti, po nuk e di. Okej, shqipet e mia. Që e kum një se më keni vetë shumë, shqipet e mia, që e keni zojnë, shqipet e mia, jam veç kur i bëj shone video, më del ke aty, më ka dol një më ka dol fan, qysh dol në youtubera tjerë. E me këto qysh ja, këshyr të këshyr, ja pa ta bo stop. Tu e përcjell videon e parë, 2, 3, ja pa ti lloj një herë zoje, edhe ja pa ta bo a bën me orë me lut me juve më vaj. Edhe zoj ka thënë po, edhe më je kom bo DD, më ka pranu. Prej tani në video, kur e ka bo videon, që ka hi zoje, e kom po që ka hi në GTA, edhe kom hi më një herë. Se e di që zoji është youtuber edhe shkon bën video. Edhe që është tu kënë tu full për me chatit, e kena bo që video. Okej, shqipët e mija. Zoji s'më ka njohur, shqipët e mija, për herë po qëto. Me qëto herë që ishë, s'ka pas i din kush jam mëne. Kush veç e ka ditë emrin tem, nështë se ka, nuk e ka ditë që jam youtuber, a kush do. E kom pas shqipën një pisi kuku, e sheni. Kisha lu ty në djemve të typin kërë, Nëse e përshëndesim një Nikin edhe Lunin. Edhe Deluni, nëse e kështu këtë video, Deluni. Përshëndetje, zot. Përshëndetje, zot. Si kështë e duhe bo këto heq. Përshëndetje. Okej. Se po arroj shqipët e mia me që të kitë këto. Në screen. Ka më thaj përshëndesim edhe Delunin. Edhe njerëz, në këtë video kena bo një challenge për mund qëlljat, edhe shpesej njerëz se ka mi pëlqy video. Një dojna mi shku mi ndrejt kerët bashkë me juve, edhe që shini ka qenë djem kamerën e kum pozicionu tjetër vend. Kështu që besoj se ka më duk ma mirë tash. Okej, njerëz. Vazhdojmë. Porran, Kërë me Leoni, kërë me Leoni, paran, gjithë e ka përcau, paran. Vazhdojmë djem për mi bo tuning kerët. Okej. A mo djem, një arsye është, se më keni thonë mos thuj veç djem, po edhe çika, kështu që djem edhe çika. Është puna se këto nuk ndodh aja si në Forza. Për shembull, ku ta baj kushnicë Shqipët e mia, në kërë pa të me zojnë. S'di që shë me bo, pore nuk pa ta po, qëtë se pa ta njës gëtajes. Se pa ta ble, kirë nuk kesha, pore s'kesha, lusha, gjdo di, po do kemi kry emisione shumë, herë, për me bo të pore. Pa ta, nuk e di se çfarë kirë, kom pa ta që ta kon, po, që ta kon, nuk e di, shqipët e mia, ma kanë haku, edhe, më pa tup. Okej. Nuk më lun kamera si atje. E u pa ta, e u pa kontrolët. Që me leoni e upa kontrolla, e upa, e upa. Pse ne ka ne? Edhe ne kështë kalojnë në rënd. Fast and Stajna ka bebe. Okej, një që ne është një ka klasik, është kështë ne? Ja, nuk është klasik. Ja, Hitlerit. teve. Ja, Ka rri thjesht është. Ja, që në veç këna mena djemi. Okej. Është me mu bashkë edhe. A, nuk kena mujtë mu komuniku me. Këtë djale, djem, këtë lune, Nashta nuk kena mujtë mu komuniku me to, do më thonë me full me to, është me mu bashkë edhe, do më thonë me mu ka më bashkë, ka më maranu pak herën, Oh, oh, oh! E u pa kontrollën apet. ka më maranu, ka më ma... Këtë djem, Ka më maranu. kena të ndrejqëm krejt, Ja, ne- mas mi se, se re, Në shqipe, okej. Për shty shqipe, Pol. skip videon, për mos më bu shumë video e gotë, kena me shku pak me skip, deri sot dal pak jashtë. Okej, Metal. okej. Për vlesh, pasoj do pikirë. Am janë gjithë klasik. amo të koka puna, a që kena të moti, mas është një kua, Okej. Nëse ky deluni koka me neve, nuk e di kua deluni, që deluni jashtë jam kua, jam jashtë të o kotëm prit. Çka gjyrë për të furta. Okej. Shumë ha. Okej, delunin tash për Okej, e kom shqipe, ka. mirë. A beson që ku me ikë qëtu, qëtu, ku me ikë Çka gjyrë për të tastatura, furta. shqipe mia. Tastatura, tastatura kur e ke, se e kom pas një tastatir vi, tastatir, tastatur, të më falni, edhe hiç s'ke vet karakterin, nuk mund me një kërë, u hiç bre, tru se thëjnë, sa dush dush, deri se më boni dojnë, ty ty, në dy qyshina. A më nuk dojnë la Shumë pikirin. ha. Okej, delunin tash për e kom ka. Okej. Ja dhezi dritat, jam a i keni këj. Ta, Kjo në pjo presë të jashtë. Te i Në përnaj se kryta. po, jam këshena. është Është jashtë. Ka njoni o dol, hajde pak edhe një shtë nga fëmijët. A po një sekond. S'ka gojle. Okej. Të la pa iri. A i- a i keni drejq? Jo se ngjyra se ka ndryshu. Themi ja vetë ngarosh për një 2 minuta. Ok. Në qef më dëg Okej. lekët, duket, duket, duket. Herët e ty në nuk po dal pikë herët njas. Ai pa vikin pre. Jeni të e po djam. Jam. Çfarë? Jeni të e po djam tash du me thonë jas në këtë vi- këtë pjesë tash herët Djam, e djam. kanë drejq. Shqipën mja, unë nuk del që pikirë, se u të që që më ndodhë që i dua, që i problemi. S'di a u kun gëdhe që ashka, u më jep të ke karakteri vet, nuk e di. Shka ka Lëm gjithë. s'ja presh kërën, lën. Edhe ne ka shene Okej. Okej, njas tash jena rikthy, jena shku pak me një vid, pak me skip jam, me një video pak skip jena shku, sa sy është se bëhet video tepër e gotë edhe jena nol që të pak jena bo një pauzë, kështu që një këtë të niset i pari, edhe nis na ka doli që të jam, jam të lu me gjithë kësa një koqet, se më i dho gaz sa u du dhe. Shqipën mja, Okej. a besoni qëto, unë kur zojnë, s'kom pas e qëto në kontakt me zojnë, as s'e kom pas në Instagram, as, as, e, në follow në Snap, kur kënë be hiq, se kom dit, hiq kush, kush o kjo, hiq, hiq. A për që shka ndryshu shqipët e mia, që shka ndryshu senet, okej. Gote kena më ri, nëse më në qëllat jem, po ta jam i ma i modhe në këto nuk Okej, kena më veç. Kështu që njas nëse ju pëlqen video mos i bani like që keni naj ide tjetër në këto pas me bo. Më naj video më interesant a çfarë po di, lëni koment menimin e juve. Edhe shkruajnë atë janë delunin halo e kena këtë. E falenderojnë atë delunin se ka më pjesë me neve, që e këshyr. S'ka për thëza, Është një pyetje e përcjell, që e përcjell e përshëndesim delunin PD. Stofit tun. Okej. ua, ua dha, ua, ata shqipët e mia kanë ndryshu senet, a peshe? Leoni tash nuk është, në, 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 Leoni nuk është, as nuk është shkëniki, unë ja, jena, unë, Zoe, Avdia tash. Tash do të nalt, anaj po shkojnë ka rruga më mirë. S'ka gojle, diçka pak më ekstra pe bojmë. Okej, Kjo është djem klasik pi tham, Luni tha nuk është klasik, po thotë se është i vjetër djem. Nuk është bash i vjetër, i vjetër është djem, po është, do të thonë, klasik është special pi tham. Për shembull, të ulëse, tepër ekstra, tepër me ngjyrë normale diçka e këtë lidhjem. E jena aty u ngjit. Më duket se në të majtë kena më kthy nek. Okej, hajde djem nis në përpara krejt, unë për mas juve. Tani jau shë edhe kiret, ecni. Aha. okej. Unë Nesër lën, nesër. Mu ngji. Ecni, ecni ka pak. I I mone përshkoj ka pak në shqipët e gaz. mia me skip se, Hajde. po, përshkoj me skip se po video e gotë. Veç të ishta atin, të ishta me zea bot, veç apo adin a ka fuqi mu ngjit. Nuk A pat, provojmë çik nej. nuk pat djem, nuk pat, s'pat asë mundësie. Ja, Që- që që- mund të Hajde, herës, po. Ha, hajt, apo kishe Shpëtimi mund? Ja. Ja, ja, nike Nuk të ves, nuk besoni çfarë llogi kom bo se ne kur e kom lu kur e kena bo që video. Se keni dit çfarë llogi kena kom bo se ne. Por që që ka shku me u heke llogi, më kap ke prap. Më heke se kom pos një grafik, nuk e di një video, nuk e di që kom me shqipën mia, nuk e di vallai shqipën mia me 2 MB, 2 GB ka pas. Në 750 u kon, nuk e di një video GeForce 750 shqipën mia, po qështu të kon 2 MB. Se di një çfarë llogi kom pas. Ama ka problem pas. Okej, shlaj djem, meta. Meta djem, po, meta. Shpërat. Ja, Okej. po, Jo, thuj se të po. Hajde se po ngji, që që ja cit ke atë fa... Sa të A shkë mos zhak, tash unë e meta, ha? Ja, pse valla. hajde hajde. Okej, qaja parking garage u hek. Okej, ne ka i ga, i ngat. Po, ma. Jena ndo pak jam, po nuk ka problem. Se Shans nuk pas ka mund gjitha. Po, e. na vonë i pyeti. T'ja dhezit gotat pak se tash këtë teh buk ma lurë. Okej. A e munojna pak që të mësa vedi kësaj? Ha, Wille? Okej. Ku me di qa pas ka që ata. Okej, gati më të maj. Është hambari. A provoj me stil, çik nej. Qysh me stilni. Bëtori. Jalla ne kon s'po rrezekaj se po bi po është ne. Okej. Ja ata dy unë gjithë, ne nuk e di që janë të Po, vonë. lën tash me jezu na. Unë Jo, valla Leoni Smith. unë s'pe pavej djam se o puna. Që? Jo vallai Leoni Smith, jo vallai Leoni Smith. Vlla. Shqipën mia, Leoni Smith. Ne sa unë ngjita. Okej, që të gjithë kompost. Edhe unë gjita, djam, e të parën herë unë gjita, ai. Shëne? Që në vit I vogël edhe më i ngushtë, ajo. Dallo i ngushtë. mund të qiliade, okej. Niki pas ka pos lejtat, Niki pas ka pos lejtat portokall, tash po janë po portokall. Unë të minu sot i Kjo qita se vëshën shqipën flokët. mia. Niki pas ka pos lejtat Qëre, më kom doj pikire. portokall, tash po janë po Alo që të gëllë që kom po, qëre, karakter të më hitë vetë. portokall. Unë të minu sot i qita se tri kere e patëm onden, jo, nejse onden, jo se onden e kena një shak tjetër, po e patëm të lunin, Po, edhe kena Nikin edhe Lunin. Të fëllime për tyne tre djemve se ketën këtë, dhe Lunin e përshëndesëm edhe njerë që e këshirë lojfen. Pse pe përshëndesëm djem se ka mu pjesët në këtë video i na ko katër shqiptar kejt bashk. Edhe sa du mi thoni as, shpesej si ka mi pëlqy kjo video që keni qef djem në një video tjetër, në një video tjetër me GTA 5, ju kisha lutur në leni koment poshtë edhe i falenderoj këtyre djemve. Çfarë do me thoni as, bani share, sepse komenti jep një mënim për këtë video. që Leoni, që shqipën mia Leoni, qëre, Poshtë edhe qëre, qëre, unë qëre thoj tu e bo videon, tu e për, tu e bo këto intro për fund, që e bëjmë like, subscribe edhe na, qëre Leoni që i falenderoj që këtyre qëre në që pëlqen në shqipën mia me dritë, tu ja bo dojë dritën, se më duk më mirë në video. E di që do ju ka bën video, djemve. Çfarë do me thoni as, bani share, sepse komenti jep një mënim për këtë video. Edhe shiheni në video tjetër. Peace out. Okej, okej shqipën mia. Okej shqipën mia, unë me çka shpëtu me përfundu këtë video. Subscribe, edhe peace out.